Të çliruara nga frika e dhunës ka qenë tema një tryeze të rrumbullakëve që u zhvillua në Bashkinë e Shkodër. Kjo tryezë u realizua nga shoqata e grave refleksione dhe erdhi në kuadër të projektit për zbatimin e konventës së Stambollit në nivel lokal. Drejtoria ekzekutive Ani Ruci tha se burrat duhet të shihen si pjesë për minimizimin e dhunës ndaj grave. Betejat nuk mund të fitohen nëse nuk përfshihen burrat dhe djemt si pala, si aktorët e një situate. Alati fuqishëm duhet të jetë për ne dhe sektori privat. Një grua e cila është e papun dhe e varur ekonomikisht nga bashorti, e ka më të vështirë, e ka më të vështirë, po jo të pamundur, për të denoncuar dhunusin, për të përshkruar gjithë hallkat që të çojnë te gjykatat. Shqipëria është e detyruar që të zbatojë konventën e Stambollit dhe një prej pikave të saj është krimi i qendrave të strehimit që në vendin ton mungojnë ndjeshëm. Në momentin që viktima është një fakt, çfarë ngelet? Ngelet që ajo të mbështetet dhe të përkrahet. Konventa e Stambollit përmend disa mjete, disa instrumenta, si që janë qëndrat strehues, të cilat për fat të keq në Shqipëri janë në një numër shumë të kufizuar dhe me një numër të pamjaftueshëm shtretërisht, të cilat nuk i përgjigjen nevojave që ofrojnë rastet reale në komunitete, numri grave të dhunuara, të cilat kërkojnë ndihmë. Komenta detyron Shqipërinë, po marrim rastin konkret, kur flasim në përgjithësi, që të ndërtojë qendra strehuese në raport me një numër të përcaktuar të popullsisë. Drejtoria Ruci propozoi që gratë të dhunuara të marrin jo vetëm pagesën sociale si të dhunuara, por edhe ndihmën ekonomike kur janë pa punë. I thonë viktimës që zgjidhe ti, ose zgjidh ndihmën mbështetjen për asistencë ekonomike ose zgjidh ndihmën si viktimë e dhunës. Është një përqasje e gabuar për mua, është një përqasje absurde sepse janë dy çështje komplet të ndryshme. Dhe mundësisht në raste të tilla të gjendet mekanizma që t'i shtohet asasia dhe jo t'i të detyrohet ajo të zgjidhë o njërin o tjetër. Në tryezën e rrumbullakët morën pjesë përfaqësues të institucioneve të ndryshme vendore në Shkodër, duke qenë pjesë e trajnimit të projektit të çliruara nga frika e dhunës.